Një sasi dritoli shpërtheu në orët e parë të mëngjesit të së martës në terracën e lokalit në pronësi të një 35-vjeçari në fshatin Rjoll të Velipojës. Pronari i lokalit, i cili ndodhej në ndërtesë në momentin e shpërthimit, shpëtoi mrekullisht, por si pasojë e tij u shkaktuan dëme materiale. I vëllai 35-vjeçarit, bashkëpronar në biznes, tregon se kjo është hera e dytë që lokali bëhet shënjestër e një sulmi me tritol. Kristian Preka jeton prej 10 vitesh në Gjermani dhe mohon të ketë konflikte, ndërsa i kërkon policisë të zbardhë sa më shpejt ngjarjen. Mastin, unë jam emigrant në Gjermani të 80 vite, jam në një shtetësi Gjermane. Unë jam pa të arsyshme me bo një investim këtu, venin tem. Edhe, nuk e di, shqipe që ndohë, vinë, sëllmojnë, pa i pas kuj, për shpesaj që policijet merët, sërëzisht nuk e qenë shtetë se ashtera dytë, qenë autor të sa më shpejtë. Si pas Prekës, ishin personat të maskuar që vendosën sasinë e tritolit në lokal, për identifikimin e të cilve, policia vion hetimet.